Unë jam të dera. A jeni kurios me ditë se kush është? Po. A jeni të lumtur? Apo jo? Pa e ditur ende se kush është. Mirë se të vi, kushdo qoftë. Mirë ardhshin. A e hap ai derën vet, a duhet më ja hap derën? Jo, e hap, ti mos e kap, mos e prek rrezën, se bune hap atë rrezën, shërbe veç për me dalë. Hajde, më rebujrom, më së tëtë. Sam kan thonë mas me a fol. Oh, shit, this is not the good. Oh, nuk di e morë. Zotë, nuk di e morë. Nuk di e morë. Zotë, madhë, qysh, brek shto bëngë. Të brek i hunë, se pjo bim sysh. Ta shumë bërë, ma i...